Me rastin e 5 majit, ditës së nderimit për të rënët e kombit shqiptar, janë kryer homazhe në mauzoleumin e Dëshmorëve. Në ceremoni kanë marrë pjesë kryetarët e detyrë bashkisë së Durrësit, Emiliana Sako, prefekti I qarkut Roland Nasto, kreu I qarkut Alfred Mullaraj, deputet dhe përfaqësues të veteranëve të luftës. Të pranishmet kanë parakaluar përpara pllakave përkujtimore. Fjalën e rastit e ka mbajtur drejtori I arsimit, kulturës, rinisë, sporteve dhe komuniteteve vetare pranë bashkisë së Durrësit, Adrian Gura, që ka shprehur nderimin dhe mirënjohjen për dëshmorët e atdheut. Me idealin e tyre për të pasur Shqipëri të lirë, ata nderuan dhe ngritën lart dinjitetin e një kombi të tërë në luftë kundër okupatorëve, duke shkuar një ndër faqet më të ndritura në historinë e popullit tonë. Vizita jonë e përvishme çdo 5 maj është rituali I gjallë jetësor nderimi dhe adhurimi për ata bi që ftuan për vendin dhe dheun për ne që gëzojmë prej kaq vitesh erën e lirisë. Homazhet në 5 maj janë shndruar në një ritual, ndërkohë që me kalimin e viteve, pyetja a ka më Shqipëria njerëz të tillë idealist, merr gjithnjë më shumë kuptim.